fjallën, rreshtësimin për gjithë çfarë për law, ka luar dhe në kërësitit e të përshë dhe të Ventilator t'ju lutem. Ka luar dhe në kërësitit e të përshë dhe të mbrak, pavarësisht me rast dhe të jetë dhe luar dhe procesit e linjës. Kosova, 10 aksidente, pasoja tjera, janë 3 herë më të vëllë.